Ulje e temperaturave ka sjell dëborën e parë në qarkun juglindor të Korçës. Fshati turistik i Dardhës është veshur me petkun e bardhë dhe operatorët turistik tashmë janë gati për të pritur të apasionuarit pas turizmit malor. Rruga është hapur dhe po punohet me fadroma, sidomos në segmentin nga kilometri 7 deri tek i 12. Qarku i Korçës përfshir nga rreqet e Dëborës, në lartësinë mbi 1200 metra. Aktualisht jemi në aksin e Dardhës dhe këtu trashësia ka arritur deri në 6-7 cm. Kompanitë janë nga dëshmëri prej ditësh dhe kanë marrë masa për pastrimin e aksit. Pjesa e Dardhës që ka rreqet e Dëborës dhe po themi pak në Voskopoj. Pjesët e tjera janë në efekt në shiut. Nga kjo e shtunë Dëbora, Zbardhi dhe zonat malore të Verilindjes, majat e maleve në Dibër dhe Bulqiz janë buluar nga Dëbora, duke dhuruar një panoram fantastike. Temperaturat në mëngjes zbresin në 0 grad, ndërsa në mesdit deri në 8 grad. Rrugët në Dimër janë të hapura dhe nuk raportohen problematika nga rreshjet e para të Dëborës.